Shiko që ka bërë burri botës. Ja, kështu luhet për lek. Ka bërë kitare. Ua, me kuti, me kuti të vjetër, me targë makinet. E ka bërë dramsin me flak, shiko e qikë, me gjezve kafeje. Edhe poshtë nuk ka drams, ka një kuti tjetër. Shish që ka bërë, shish. Kurse pjesa këte që ka bidon, nga ta të vajit. Shish, ka bërë. Shish, ka bërë. Shish, ka bërë. Shish, ka bërë. Kështu duhet muzika. E thua dhe kjo unë sploj muzikë se s'kam lek blej instrumente. Ja ku i ke? Opa. Në minutat e fundit të luajturit, jemi tek stacioni trenit. Edhe erdhi njëri, një djalë i ri kaloi, hodhi një kështu, një letër të kuqe atje. Hop. Edhe i ku atje do më thonë ku tham, bo, gjithë ditën ka pat gjithë ata muzikantë rrugëve, si t'ja bëjmë sot. Moment fundit ja do ikim tani për 2 minuta. Erdhi njëri, la 20-ën. Ti thosha, ta shkërja në pas, ti thosha, faleminderit. Zesh, zesh, vëllu. Alo, hej! Alo! Pensionado!